Bonne salam, tre million dollars. Dhe nëse don që ti e shtahën, që e nëllës? Ndoshta, kur ta shëhtishën, i letohet dhimja për mu. Këtë gjallë dërzu, i prëmëti se kam e konë sabërli, që orë në Zotin vendë. Djali për thëtë babës, o babë, lidhëm mirë, lidhëm i mirë do, që mas le vizë, kur të më thesh, kur të më shesh, thik. Po, vdes ma lehtë. Rruj tesha tua prej meje mos të bjen ndo një pikë qaku. Sepse, kam frikë që më paksohë të mu se vapi. Dhe, nëse të bjen gjakë në tesha, e shëhë nana ta gjakë. E pas të emersitët. Shtërënoj e mirë briskën, më shamë shpejt në fëtë, në mënyrë që të vdes më lehtë, sepse vdekja është rëndë. Fëmi i vogël, ama fjallë të më dha, për i fletë babës vetë. Kur që kështë nana jam, më bëni selam të rejmëje nanës. Dhe nëse dënë që ti e shtahën, që e nanës? Ndoshta, kur ta shëhtishën, i letohet dhimja për mua. Ibrahim a.s. i tha, sa gjalli mirë, i ndihman babës tëmë, e që ure në Zotit vendë. Pidalin letë. Pidalin letë babës. Pidalin letë edhe vlatit. Ama është ure dhe Zotit. Allahu pa thëtë, felema eslema, edhe kur o dërzunë, bënën të silim të ama. O të dërzu, s'ka e lidhe, o të tëllë hollil gjebin dhe këthe o përmbës me ftyrë për toke. Ose me ftyrë për toke, ose në krah, me një anën balë, anën bëtë majtën e djatën toke. E kam thamë, Ibrahim e këthe o përmbës e vlatin, sepse ma letë ka, me dëru se sa me pa ftyrën e vlatit vetë dhimet ma shumë. Andaj pak me letë ka. Dhe o bogati. E thuhet, se Ibrahim a.s. e kujte Allahum në dhikër, se vëbën kurban me bismillah, djali vetë e tha shahadit. Që me qenë fjale e fundit, la ilahe illallah. Ju kujtu diqka. Thala babë, nuk kam këmi shtia tërë, pas të që kom e në tropë, nuk kemi që amë shtjelë që fetë. Hesma që të këmi ish, e ta në më bënë që fetë. Ibrahimi e morë këmi ishen edhe pehje, këtu e këmi ishen, e thirë një za, më rapa ti shtatë Allahu, wa na dejnahu eja Ibrahim, dhe e thirëm o Ibrahim. Këthejet më rapa, e shëfë Zibrahilin a.s. me një dashtë ma. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
سبروبراند سبروبراند كان ثان دي سالمات سلفة سبراهيم عليه السلام إراب برسك بلاتت بور بريسك نوك بريو إراب براب هذا نهار بور بريسك نوك بريو إراب براب هذا نهار كور إراب برهير تريد براب نوك بريو أترو ثرنغام رابا وناديناه أي إبراهيم ذا أثرم أو إبراهيم أو إبراهيم قد صدقت الرؤيا أنظر لتشوف البعد أكريبا أذا بروبيم قد صدقت الرؤيا أنظر لتشوف البعد e që është urdhri Zotit për të thirë vladin e qove në vend. Dhe kjo është e qëllimi o Ibrahim. Nuk është e qëllimi ti me prej djallin, por me qënë vend, andrën urdhri në Zotit në andrën.